Aktiviste Aleancës Kosova e Re sot kanë dhuruar gjak për nevojtarët. Bashkë me aktivistët e AKR-s në entin e transfuzionit të gjakut, ishte edhe kandidati i AKR-s për kryetar të Prishtinës, Selim Pacolli. Ai tha me këtë rast se dhurimi i gjakut është një gest i shejt, kur dihet se në Kosovë ka nevojë për gjak. Dhënia e gjakut është një shpëtim për jetën e njerëzve të cilët sot kanë nevojë. Dihet që ne kemi shumë nevojë për gjak, nga se vetëm në komunën e Prishtinës në bazë të statistikave në vitin e fundit kanë qenë mbi 3200 raste të cilat kanë pasur aksidente rrugore dhe janë më se 23 persona të cilat kanë pasur me fatalitet. Kandidati nga radhët të AKR-s Selim Pacolli, në vazhdimin e aktiviteteve për të identifikuar problemet me të cilat ballafaqohen fshatrat përreth komunës së Prishtinës, ka vizituar gjithashtu edhe fshatin Bërnica e Epërme, Trud dhe Barilev. Njëri prej banorëve të këtij fshati, Musa Govori, deklaroj se çështja e cila i prekupon ata më së shumti është problemi me kanalizim dhe rrugë. Mirë s'ka kur gjë. Mirë, të s'na s'kena prit mirë qëto se ves premtime. Kur të premtojsh, atëherë dhe realizua. Po të ishëm konserv, që në bërnis poshtër, atje jo kanë shtru për shdyti kanalizimin jo kanë gjitë. Na jena qytetarë të rëndi dytë si mbas mendimi tëmë. Pacolli tha se ky fshat ka problem me infrastrukturën rrugore, dhe përgjatë mandatit të tij si kryetari i arshëm i Prishtinës, ky problem do të rregullohet. Së fundmi, Pacolli ka ndaluar edhe në fshatin Barilev, ku si probleme ka vërejtur mungesin e ujit të pishëm, si dhe problemin me mbeturina inerte, të cilat kundërmojnë përreth fshatit.